Piktorët Turq, Abdullah Guler dhe Sabri Hatipoglu befasoj me punimet e tyre të paraqituar në ekspozitën e ditëve të Mios. Befasia ka qenë tek ngjyrat, tek trajtimi që kanë bërë pikturave, duke u larguar jo pa nga tradita e trajtimit që piktorët tani bëjnë pejzazhit. Të dy piktorët kanë pranuar se kanë mbetur besnik ngjyrave të vjeshta së Mios, por si njëri dhe tjetri I kanë mbetur besnik stilit të tyre. Ndoshta kjo ka qenë dhe befasia më e madhe për ata që kanë parë ekspozitën. Është hera ime e parë që jam në Korçë dhe jam shumë I emocionuar. Jam këtu për ditët e Mios dhe kam takuar artistë të mirë të cilët vinë në kujtim të Mios. Jam përpjekur të punoj në gjurmët e Mios, por kam dhënë dhe pa nga vetja ime, duke mos qëndruar në një linjë port, kam një tjetër stil personal. Piktura ime nuk është një vjeshtë tradicionale, por e parë nga gënëvështrimi im. Jam shumë I lumtur që jam në këtë qytet të vogël. Vi për herë të parë në ditët e Mios, kam qenë në vendet ku ka pikturuar Mio dhe jam përpjekur të pikturoj sipas stilit tim, qytetin e Mios dhe vendet ku ai ka pikturuar vjeshtën. Edhe piktori nga Kosova, Shefqeta Brazhda, nuk I ka mbetur krejt besnik peizazhit tradicional që kanë sjellë në këtë ekspozitë, një pjesë e piktorëve pjesëmarrës. Edhe për atë, sepse si thotë edhe vetë, ajo çfarë bashkon piktorët në këtë stil është ngjyra, por secili ka stilin e vet të trajtimit të pikturës. Artistët janë njerëz me hapësirë. Ka edhe piktor artist shqiptar që nuk I kanë vetë peizazhin. Shkolla e Kosovës është nuk I rrin peizazhit, e interpreton, e modernizon, vjen në një nivel tjetër. Ndërsa shkolla e Shqipërisë akoma ka, po ka tendenca dhe ka tentime për të shkuar drejt asaj që gjithë bota e ka ndryshu. Ditët e Mios në edicionin e parë kanë pasur si qëllim mesazhin për peizazhistin e njohur Vangjush Mio. Ndaj dhe për këtë të gjithë piktorët, pjesëmarrës në një koloni si kjo kanë pikturuar në të njëjtat vende ku Mio I madh ka pikturuar shumë vite më parë. Një pjesë e piktorëve I kanë qëndruar besnik peizazhit tradicional, kryesisht ata shqiptar, ndërsa të huajt kanë trajtuar krejt ndryshe pikturat e tyre, çështje shkollash.